Së nesërme fillon aplikimi online për certifikatat lindjes dhe për dokumentet të tjera cilat mund të aplikohen përmes sistemit online. Ende nuk e kemi ndryshu komplet website-in si mi duke punu mirë, për nuk kemi dash me vënu për asnjë moment pasi që kemi punu një kohë të gjatë edhe në marveshjen me postën e Kosovës, edhe në përgjithsi duke përgaditur jo vetëm website-in për edhe aspektet e sigurisë, në mënyrë që prej nesër të filloj me shërbimet me qëras çdo qytetar në komunën e Prishtinës, përfshi këtu edhe zonat rurale edhe qytetin, mund të aplikojnë online dhe brenda 48 orve ose 2 ditë pune dokumenti i dorëzohet palës në shtëpi për mes postës rekomande që do të tëtë që dorëzohet në duar, dhe kjo do të mendojmë ne do tjetë një shërbim shumë i mirë për qytetarët, por në të njëjtën kohë mund të themi se ndoshta edhe do ta shkarkoj edhe administratën këtu, do me thonë të lovit e gjata për të gjitha ata që kanë mundësi të aplikojnë online dhe të marrin dokumentacionin online. Njëherë kemi fillu duke mendu që ta bëjmë të mundësin që vetëm të aplikohet online dhe nesër të vjen personit ta tërheq, mirë po tash për shkak të marrveshjes që kemi me postën, dhe që jemi komuna vetme që kemi një marveshje për zarfim, për gjitha pjesët teknike, për shënimin e adresës, për gjetin e adresës, e besa kjo tash mund të bëhet, se ishte edhe një pyetje që mund të bëhet edhe për qytetarët cilët nuk janë të komunës të Prishtinës, por janë me vend banim në Prishtinë, mendoj se do tjetë një shërbim i cili do të shfrytëzohet. Për gjitha këto ne do të lajmërojmë me kohë. Do me thonë është versioni testus në vefaqe, ku deri tash kemi pas dikun afër 20 testime ose 20 aplikacione të qytetarëve cilët e kanë testu aplikacionin, na i kemi kontrolu çdo ditë. Aktualisht, ky është versioni përfundimtar, cilin tash do të shihni, do me thonë, së bashku do të shkojmë me prezentimin dhe me spjegim. Fillim është kjo, por deshta me përcu dhe kryetarin, se përveç proceseve cilat i përmeni, kryetari është edhe procesi në përfundim e si për i tiketimit ose i numerizimit të sporteleve dhe marrjes së tiketës së qytetarëve në momentin kur të hyjnë në objektin e komunës. Do me thonë, jemi të tentu që për mes proceseve ansore të ndihmojmë ose të shkarkojmë pjesën më të madhe të sporteleve. Mendoj se aplikimi online do të gjenë përkrahje shumë të madhe të qytetarët, aktualisht mund të aplikojnë të gjithë ata qytetarë të cilët vend banimin e kanë ose adresën e kanë të definuar në Prishtinë.